Në gjirokastër e njohin të gjithë. Është Aristotel Gushi, mjek kirurg prej gati 60 vitesh. Tregon se mjekësi nuk e donte fillimisht, por edhe pse degë vështirje doli të diplomohej me rezultate të larta. Kishin të pedagogë të përkushtuar. Nuk isha mirë në matematik, fizik ose shtilet. Më thoshte, o do vinte edhe në shtëpi, o do vinte do vetë edhe unë bazdite, që të bënim mësime shtes. Thot se atë kohë kërkesa e pedagogëve ishte e lartë, aq sa nga 400 studentë u diplomuan vetëm 90. Ne vajtëm në universitetin 1960-ën. U futëm aty 400 studentë për mjekësi. Gjithë Shqipëria. Në Tiranë. Në Tiranë. Në 60-ën u futëm 400, kurse në 65-ën këm baruam fakultetin, morëm diplomën për mjekësi, kaluam 90. Nga 400 arriti 90. Kjo është merita, jo vetëm timja, po është merita edhe pedagogëve që na kanë mësuar me përkushtim. Për herë të parë profesionin e ushtroi në Tiranë dhe pas 3 viteve u transferua në Gjirokastër, qytetin e tij, ku bluzën e bardhë mbajti veshur deri ditën që doli në pension. Në 65-ën mbaruan shkollën, fakultetin. Edhe morën dhe diplomat. Kur morën dhe diplomat, morëm, si që ishim mbledhur të 90 ati, morëm edhe emërtimin se ku do venim si mjek. Si pas pedagogëve që ishin ati, edhe na jenë mirë, unë me i pesh për kirurgjin. Tjetëri i pesh për degën tjetër, edhe mua ma dhanë bile kur mbaruam me sa për 15 ditë që mbaruam morën diplomën, me erdhi emërimi që do vesh për kirurg. 3 vjetë në spitalin e Tiranës. Mbaruam 3 vjetë që bëra kirurgji, atëre më emërova erdhën Gjirokastër në 68-ën. Kujton se bashkë me kolegët kanë kryer shumë operacione të vështira, mjetet mungonin dhe teknologjia nuk ishte kjo e sotmja, por të gjitha ndërhyrjet kanë qenë të suksesshme. Bënim atëre gjitha operacionet që ishin të urgjensës. Të urgjensës, sidomos të barkut. Kemë realizuar operacionet shumë të mira, nuk kishë vdekje në kjo punë. Sidomos sot e kësa dite nuk operohet stomahu ditë të tretat. Nuk e bëjmë, nuk e pëse si e bëjmë, që nësi ka. Po, mësuam shumë gjera, nga labo viti, unë mësora... Shdo mazëm, doktor, që sot nuk bëhet kjo ndërhyrje? Ishte vështirë, ishte operacioni shumë i vështirë, kur kanë hemoragji stomahu njerëzit. Nuk i pushon gjaku, edhe kush i pushon deshin detiruar, që ta operonim. Po operacioni ishte avërsisht 2-3 orë. Po ishte, duhet ishte shumë i sakt, se një kjepje gabim mund të vije të zora dim dhe gjishtrishte, nëse dej mund të persiste dhe të besh peritonit. Me gjitha të thotë se kishte vend për punë më të mirë, ka brenga që ja prishin gjumin. Natën, ti e shikoje në kojë që rientimit, ki përri ka thënë, që në ngërë, ditëre natën, është e vërdet. Pse në ngërë, po pse i dhe shë për pjetë? Në pjetë. I dhe për pjetë se më duket si kur kam prerë, duar edhe kam. Edhe sonde, unë kam vërë tërë operacionit. Janë sa drita të ndezura në kokë, në mëndën time, ke më shketsoj shumë. Këto kohë i është rikëthyër një pasionit të vjetër, muzikës, thotë se me stingujve të instrumenteve, gjenë qëtësi. Unë kam bërë 25 minuta, 50 minuta,
piesë instrumentale. Shqiptare, evropiane, greke edhe të ndryshme. Kur i bie një muzikë dhe sonde kam dëgjuar muzika të mira, këtësojmë edhe vinë në vete me ato sikleti që kemi për me heqë ato sikletin e Meksisë. Aristotel Gushi sot është 82 vjeç dhe ka vite që bluzën e bardhë nuk e vesh më. Madje ka refuzuar edhe kërkesat për t'u rikthyer punës në spital. Dëshiron që këto vite të pensionit i kaloj mes familjes dhe pasioneve të tij.